Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Kjo grua hëngri hudhër me mjalt esëll për 7 ditë dhe u befasua me atë që i ndodhi trupit. Hudhra është e njohur si një ndër produktet më të shëndetshme, antibiotik natyror dhe ilaç shumë i mirë kundër një sër sëmundjesh. Hudhra është treguar jashtëzakonisht e dobishme në përmirësimin e punës së zemrës, sepse ul shtypjen e lartë të gjakut dhe kolesterolin, duke penguar sëmundjet e zemrës dhe rreziku nga insuficienca e zemrës. Hudhra gjithashtu mund të ulë në mënyrë efikase efektet e arteriosklerozës. Si bonus plotësues, hudhra gjithashtu mund të lehtësojë problemet e zakonshme shëndetësore, duke përfshirë alergjinë e polenit, të vjella gjatë udhëtimit, ftohjen dhe gripin, gjithashtu ndihmon edhe në rastin e pickimeve të insekteve dhe infeksioneve kërpullore. Konsumi i rregullt i hudhrës mund të zvogëlojë simptomat e osteoartritit, diabetit dhe zhvallëzimit të prostatës. Përveç kësaj, hudhra mund të nxjisë sistemin e imunitetit tuaj, të përmirësojë aftësinë e trupit dhe të eliminojë kështu toksinat. Në kombinim me xhenxhefilin dhe qepën, hudhra mund të prek detoksifikimin edhe gjithashtu të ofrojë shumë përfitime. Siç e përmendëm më herët, ngrënia e hudhrës së freskët është shumë e dobishme sesa kur hahet e zjerë, sepse përbërësi aktiv alicina qëndron në formën e vet natyrore. Për të shfrytëzuar përparësinë e saj optimale, hani hudhër 15 minuta para racionit. Kështu do të aktivizoni edhe efektet saj kimike të cilat ndihmojnë që organizmi ta ketë të lehtë absorbimin e alicinës. Meqense hudhra është e njohur për shijen e saj të fortë, mënyra më e mirë që të eliminoni shijen bëhet edhe përmes përzgjedhjes me mjalt. Përzgjedhni 2 deri në 3 thelbi të grirë hudhra, i përzgjedhni me një lugë me mjalt. E merrni këtë produkt çdo ditë për 7 ditë me radhë dhe do të shikoni ndryshime të fuqishme në organizmin tuaj, siç është edhe rritja e imunitetit. Efektet e hudhrës në shëndetin tuaj do të jenë gjithashtu të larmishme, dhe konsumi vazhdimisht i saj në dietë do të ndikojë pozitivisht edhe në organizmin tuaj. Hudhra i përket familjes Allium, perime e cila mund t'i ofrojë trupit shumë vlera. Hudhra funksionon shumë mirë për ata që vuajnë nga imuniteti i dobët kur konsumohet me stomakun bosh. Funksionon si me magji edhe për ftohjen dhe lehtësimin e saj. Ajo rrit imunitetin e trupit dhe largon ftohjen dhe kollën. Kur konsumohet me stomakun bosh, hudhra mund të ndihmojë në përmirësimin e shëndetit të zorëve, lehtëson problemet e kapslëkut dhe dhimbjen e stomakut. Hudhra mund të rrisë qëndrueshmërinë e përgjithshme të trupit tuaj. Hudhra ka efekte shëruese për trupin. Hudhra vjen e mbushur me përfitime shëndetësore, disa prej të cilave do t'i rendisim në këtë video sipas health.com. Ajo është e pasur me antioksidant. E mbushur me veti antioksiduese, hudhra është e mrekullueshme kur bëhet fjala në trajtimin e inflamacionit. Hudhra përmban antioksidant natyror që mund të heqin edhe specit reaktive të oksigjenit për të reduktuar edhe problemin e lipideve në trup. Ajo ndihmon gjithashtu në luftën kundër kolesterolit. Nëse vuani nga kolesteroli i lartë, hudhra është një zgjidhje. Shtojeni atë në dietën tuaj të përditshme dhe shikoni magjinë që ajo do të ofrojë. Ajo ndihmon edhe në menaxhimin e presionit të lartë të gjakut. Një përfitim tjetër i shtimit të hudhrës në dietën tuaj është se mund të ndihmojë në mbajtjen nën kontroll të presionit të gjakut. Në një studim, ekspertët kanë treguar se ekstrakti i hudhrës është aq efektiv sa medikamentet që përdoren për uljen e tensionit të gjakut. Hudhra lufton kundër të ftohtit të zakonshëm. Një produkt i shkëlqyer për të luftuar ftohjen dhe kollën është edhe ngrënia e hudhrës. Hudhra dihet se rrit funksionin e sistemit imun duke rritur kështu luftimin e trupit kundër komplikimeve të krijuara nga ftohja. Ajo ka pak kalori. Ushqimet me pak kalori janë një zgjidhje e parë e kujdo që ka menaxhim shëndetin e tij. Kur bëhet fjala për hudhrën, një thelbi i saj mund të ofrojë gjithashtu edhe proteinë dhe karbohidrate. Kështu është e rëndësishme që hudhra të përdoret vazhdimisht në dietën tuaj, gjithmonë brenda normës së saj efektive. Hudhra ka efekte të mira për shëndetin e njeriut, dhe disa prej tyre do t'i rendisim në këtë video sipas health.com. Ajo stimulon sistemin imunitar dhe normalizon florën e barkut. Hudhra është një përbërës i thjeshtë me përfitime të pabesueshme për shëndetin. Hudhra është një antibiotik i fuqishëm natyror, me të vërtet punon. Hudhra vret një numër të madh të bakterieve të ndryshme.
Përdoret gjithësisht në popull dhe në mjekësinë tradicionale për trajtimin e problemeve të ndryshme. Hudhra është e përdorur edhe nga qytetrimet e lashta në shumë kultura. Të dhënat e ershme të njohura tregojnë se hudhra është pjesë e rëndësishme e dietës, pasi mund të ofrojë shumë vlera për organizmin. Hudhra përbëhet nga azoti, natriumi, kaliumi, seleniumi, kalciumi, magnezi, si sulfuri dhe acidi fosforik, vitamina C, D, B, fitosterole, ekstrakte dhe vajra esenciale. Përveç kësaj, hudhra është e pasur me elementë si alicina, që mund t'i ofrojë trupit një ndihmë shumë të mirë ushqyese. Hudhra, nëse konsumohet si duhet, mund të jetë gjithashtu një ndihmë shumë e mirë për shëndetin tuaj, duke ditur gjithashtu edhe rëndësinë që ajo ka për trupin tuaj, mund të ofrojë edhe një përfitim më të mirë për shëndetin. Konsumi i vazhdueshëm i hudhrës mund të ofrojë edhe një zgjidhje dhe parandalim kundër një sër shqetësimesh të trupit. Kështu, përdorimi i saj mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë edhe në rritjen e një force të mirë të zemrës. Kjo barishte i bën shumë më mirë zemrës, ajo ndihmon në uljen e tensionit të gjakut dhe të kolesterolit. Për më tepër, hudhra qetëson rrezikun e arteriosklerozës dhe ndihmon në forcimin e enëve tuaja të gjakut. Ajo është një zgjidhje shumë e mirë kundër qelizave të dëmshme. Përbërësit e shumtë të hudhrës, siç janë alicina dhe elementet e saj, mbrojnë nga radikalet e lira që dëmtojnë qelizat. Alicina pengon rritjen e qelizave të dëmshme, ndërsa përbërësit e tjerë shkatrojnë ato forma të zhvillimit të organizmit. Përveç kësaj, hudhra ndihmon në detoksifikimin e qelizave dhe shërben si antioksidant. Hudhra është e mirë kundër infeksioneve. Ajo është e përdorur prej shekuj si një përbërës i fuqishëm kundër mikrobeve. Alicina te kjo barishte është përbërësi kryesor që ndihmon trupin në largimin e bakterieve siç është salmonera, escherichia coli dhe stafilokoku. Hudhra është një antibakterial i fuqishëm që arrin të zbrapsë dhe bakteret kokëforta që rezistojnë ndaj antibiotikëve. Përdoreni sa më shpesh hudhrën në dietën tuaj. Hudhra është një përbërës shumë i mirë që nuk duhet të mungojë në gatimet ose në salcat e makaronave deri te mishi ose sallata. Gjithashtu mund të përgatitet edhe në receta të ndryshme për të ndikuar me përbërësit e saj pozitiv në vlerat e trupit. Hudhra mund të ketë një aromë jo të këndshme, por vlerat e saj ushqyese janë aq të mëdha sa që do t'i harroni menjëherë aromën e saj. Sipas nutricionistëve, ajo ka në përmbajtje të saj substanca azotike, kalium, selen, kalcium, magnez, acid sulfurik dhe fosforik, vitaminën C, D, B, më shumë se 400 përbërës mineral të ndryshëm, duke përfshirë antioksidantët, të cilët kanë vlera të panumërta për shëndetin. Jemi mësuar të përdorim në gatime të ndryshme, ta hamë sa të gjallë ose ta vendosim në fytyrë. Sipas Brightside, do ju japim një recetë interesante: uji me hudhra. Përbërësit që ju duhen në këtë rast janë 5 telpi hudhër dhe një gotë me ujë, rreth 250 ml. Përgatitja: qëroni hudhrën dhe shtypni pak, e më pas e hidhni në ujë dhe e lini të veprojë gjatë gjithë natës. Këtë recetë mund ta përdorni për rreth 15 ditë duke pirë esëll në mëngjes dhe duke aplikuar kështu direkt në flokë sa herë që lani flokun. Konsumi i ujit të hudhrës e ushqen lëkurën me shumë antioksidant dhe si rrjedhoi zbut efektet e saj të plakjes, infeksionet dhe pezmatimet e saj. Shumë njerëz përdorin ujin e hudhrës për të forcuar flokut, për të parandaluar rënien e tyre dhe ushqyer ato, kështu që mund të përdoret po ashtu edhe për sorume ose maja dyshe, ose për të masazhuar skalpin. Rezultati do ju lerë pa fjalë. Kjo recetë natyrale mund të konsumohet e vetme ose e përzierë me produkte të tjera për flokët për të dhënë rezultate të shkëlqyera. Vlerat e forta të hudhrës kundër bakterieve dhe mykut, por edhe prania e lartë e antioksidantëve gjithashtu mund të forcojë sistemin tuaj mbrojtës. Nuk këshillohet të përdoret hudhra nga personat që vuajnë nga tensioni i ulët, citonel.com. Vëmendje: ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mundësojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.